Lidhemi me Radio News 24, na pret kolegja Nilda Kaçaçi si çdo të premte. Përshëndesim Nilda. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, ju përshëndes shumë edhe kënaqësi që pas le të themi një kolazhi me këngë arbreshe dhe komplimente, një ndjesi shumë emocionuese sa bukur e ruajnë gjuhën. Sa bukur e ruajnë gjuhën dhe sa krenare ndihemi ne të vilës. Për këtë ndërhyrje nga ky grup, siç thash, i largët, por shumë i afër me traditën dhe me kulturën tonë, apo jo? Niki, u shpresoj shumë që gjëra të shkojnë mirë dhe ndoshta të lutem, mundesh të kesh ndonjë ditë në studio. Pa tjetër, ne i kemi patur, sezonin e shkuar këtu në Villa 24, ndaj kemi mbajtur dhe ruajtur marrëdhëniet me grupin e mrekullueshëm, kam folur, kam biseduar me Angelo dhe madje tani sa do t'i çojmë edhe linkun e prezantimit të këngëve të tyre këtu në programin Villa 24, një program cilin ata e ndiqnin dhe çuditërisht na dërguar një mesazh përshëndetje për këngët që kishin lançuar për popullin shqiptar, për publikun që i ndjek, për kulturën arbëreshe direkt nga Kalabria e Largët. Nilda, ishte shumë kërkoj shumë ndjes për zërin, ashtu edhe shikuesve të mi, por jam mirë, jam ftohur pak, nuk kam as Covid, as gjë, i kam bërë të gjitha kontrollet e mundshme. Megjithatë, ja, kështu do vi, shpejt e shpejt, duke biseduar, duke folur, do ta kalojmë. Më thuaj pak, çfarë kemi përzgjedhur për këtë të premte? Kam përzgjedhur prapë një gjë krejtësisht të çuditshme që s'kon hir fare me situatën, për shembull, filma që na nxisin e dëshirën për të udhëtuar dhe për të shkuar larg, apo tani që është lëvizja lirshëm fare. Një shëtitje në pyll, është një libër autobiografik, njëri prej aktorëve kryesorë është Robert Redford, një tip i cili guxon të shkojë larg edhe shumë larg, madje në këtë film që sugjerohet për të shkuar me fantazi për te asaj që kemi për para syve, ndoshta do të na duhet her pasere të jetojmë edhe në planete paralele, në jetë paralele, për të larguar nga një lloj realiteti që nuk është më i miri, mund shumë, vërtet. Ama një film si ky nxit për të provuar, le të themi, adrenalinën e aventurës, edhe pse ndoshta nuk është një udhëtim i mirë fillt. Dhe ky është viti më i përshtatshëm për të ndjekur filmat e dëshiruar. Fiks. Pas një shëtitje në pyll është Into the Wild. Into the Wild flet për një tip i cili guxon më shumë se ç'duhet dhe ndërmerr një shëtitje në këmbë në veri të Amerikës deri në Alaskë. Mos është nevoja edhe momenti për të treguar një të vërtetë të madhe të jetës time. Gjithmonë më ka ngjallur një kureshje të jashtëzakonshme Alaska. Ndoshta edhe për fajin e Jack London. Nuk është se është i gjithë faji. Po qesh, i da se janë futur në punë të saj, normal. Ndërkohë, ke gatuar. Ta ndërthurim pak çfarë do gatuash sot, se sot do bëni një kek të kripur. Kekun e kemi me karrota dhe me kungull dhe me mozzarella brenda. Një kek me mozzarella. Të them diçka e rrugës, kisha menduar, thash, të kisha bërë sot pasdite një kek të kripur. Ja, keku i kripur do bëhet tani. Ka qenë telepati. Kek të kripur kemi sot. Po, kek të kripur me. Të fillojmë nga puna në fillojmë ndërkohë që Nilda vazhdon prezanton tituj filma sugjerues për këtë periudhë të përshtatshme si stan për të ndjekur dhe për të udhëtuar larg. Pastaj ta provosh. Si nisni patjetër? Edhe si e nisni procesin, Nida? Urdhron, nuk të dëgjova. Nga e nisim procesin nga grirja e karrotës apo tashmë jo, i kam grirë që gjitha paraprakishim mos të vonohemi se fillojnë edhe më lotojnë edhe syt pastaj nga breshi, nga qepa. E nisim nga raja e vezëve dhe shtojmë kosin edhe 3 kokra vezë, 200 gram kos, mililitra kos dhe 150 mililitra vaj ulliri. Ja, shtojmë kosin, vajin e ullirit. E ndërkohë i morëm vesh dhe filmat e tjerë. Vazhdo ti filmat sa të raun këto. Ida dhe Niki, unë ju propozoj dhe një film të fundit në Diellin e Toskanës, flet për një grua shkrimtare, cila është divorcuar nga i shoqi dhe zgjedh të ndryshoj komplet jetesën e saj, goditet edhe emocionohet fort nga... A të ta themi sa e kemi para të? Linda, regjizorja jonë, po më thot kjo zonja, në film personajit kryesor gatuan në mënyrë perfekte. Po, dhe ushqen që gjitha ata punëtorët që janë aty në që po i bëjnë rekonstruksionin e vilës edhe u gatuan gjithë atyre. Ka diçka të ngjashme me ty. Ajo nuk kam atë vilën në Toskanë, nuk e kam. Përveç vilës, gatimi është i përbashkët me Idën. Unë e kam parë shumë herë atë filmin.
Shumë herë. Duket. Kemi titull tjetër? Titull tjetër nuk kemi, por unë do doja shumë që pasi ti bie shkurt tani të përshëndetem, të pres kam për sa bëhet keku Ida. Mbaroj keku. Kekun edhe me pjekjen besoj nga ora 10 e kemi gati. Shumë. Të presim. Mirë, do bëjmë durim deri nga ora 10 e ca. Okay. Mirë, të presim, Ida, të falenderojmë, punë të mbarë, falenderojmë për hyrjen. Ndërkohë kemi një publicitet, tani është momenti i publicitetit. Çfarë do të hedhim tjetër që të formojmë kekun? Karot. Një karot të grirë, një kungull, mozzarella dhe 220 gram jell. Po kaj shpejt e shpejt. Dhe do ua tregoj kur të kthemi prap nga dal. Okay, rikthemi shpejt.